Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ndahet nga jeta spikerja e lajmeve, nuk e mposhti dot sëmundjen e rëndë. Folosja e lajmeve në NBC, Wendy Rieger ka humbur betejën me kancerin e trurit, një vit pasi u diagnostikua. Wendy Rieger, 65 vjeçë, kishte një karrierë të gjatë në televizion, duke lënë të trishtuar shumë kolegë të saj. Rieger u diagnostikua me glioblastoma, një tumor agresiv i trurit, në maj të vitit 2021. Në muaj dhjetor ajo doli në pension, ndërsa lajmin e trish për ndarje nga jeta e ka dhënë NBC. Ne humbëm Wendy-n tonë të zgjuar, plot gjallëri dhe të mrekullueshme, thuaj në deklaratë. Për më shumë se 30 vjet, shikuesit e NBC4 në Washington përshënditeshin çdo ditë me të përmes ekranit, duke e bërë atë një ndër figurat më të dashura të televizionit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.